Të dhënat personale nisën të bëheshin publike rreth një vit më parë, me listat e rrugave, publikimin e kartave të identitetit. Një problematik e tillë është helluar akoma më tepër së fundmi. Të dhënat personale si kartat e identitetit, numrat e telefonit, rrogat dhe shumë gjëra të tjera janë bërë publike. Mjafton që të klikosh emrin individual të një personi dhe do të dalin automatikisht të gjitha të dhënat e tij. Kjo tregon se shteti kohët e fundit ka pasur problematika të theksuara me sistemin, të cilin e ka trumbetuar si shumë të mirë në favor të qytetarve. Por sa intereson tyre të fundit dalja të dhënave dhe bërja publike tyre? Le ta zbulojmë së bashku. Po edhe na shinson. Numrat e telefonit, po, dihet ajo punë. Se unë dofta nuk e dua që të ma marrë gjithkush, e dua personale për vete. Nuk është mirë. Derisa kanë dalë edhe dhënat, ata po flet televizori e një shtet që pse të dalin dhënat që duhen sekrete, nuk duhet dalin. Ne s'kemi qef që na dalin një sekret nga shtëpia, jo një dhënë shtetit. Shteti më regjistrua ka mëll dhe ka mëll sistemin krejt. Shumë keq për shtetin. Shteti është bë i marruam krejt. Krejt është bë i marruam. Të gjitha të dhënat kanë dalë sheshit. Sheshit. Si gjykoni këtë? Keq. Këtë shumë, unë jam demokrate, nuk mund vlasë. Nuk keni pasur ndonjë problematik, keni shkuar për të regjistruar një fëmijë? Regjistruar një fëmijë, si ka lënë Anglia, nuk mundem të shrijau, jam të usilë për asë punë, kam lënë punën të usilë masoj. Sistemi nuk funksionon? Nuk funksionon, as pak nuk funksionon. Farë shpegimi api? Shpegimi e vetëm me shku më hutën pusë. Dalja të dhënave personale. Shumë keq, shumë keq, si me partinë e punës, si dikur me partinë e punës, që janë fukset e spiojt. Ja, njojtë. Për ndryshimi ka, sot? Vetëm se ndryshojnë emrat? Vetëm ndryshojnë emrat, bile pjesërisht edhe ma keq. Më keq sot? Më keq sot. Qëfar është më keq? Qëfar keq sot, se po gjithë ka pa drejtësi, korupcion, gjithë ka është nërë pa drejtë. A nërtu, si e kështjelo, që nërtu admiron edhe i tërmet. Të shumtë janë ata që për shkak të bllokimit të sistemit nuk kanë mundur të kryejnë edhe punët e tyre të përditshme, të cilat tashmë janë të gjitha në sistemin online të dhënave. Me sa duket, më shumë se sa shqetësimi për të dhënat që bëhen publike, problem duket mos funksionimi i këtij sistemi, gjë që ndodh shpeshherë edhe kthehet në shqetësim serioz për qytetarët. Nisim me patronazhistët, përfundojmë me sulmin kibernetik, por një gjë është e sigurt, privatësia shtetasve shqiptar është cënuar rënd.